Flasim pak tani për mesazhet e liderëve të rajonit e më konkretisht Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës lidhur me zgjedhjet në Shqipëri. Për të diskutuar lidhur me këtë temë kemi dëftuar zotin Suleman Rushiti, analist në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe zotin Resul Sinani, analist në Kosovë. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni me ne sot. Përshëndetje. Zotë Rushiti, po e nis me ju këtë bisedë. Çfarë mesazhesh po përpiqen të japin qeveritë respektive për Shqipërinë dhe drejtimin që duhet marrë ajo? Unë mendoj se këto janë thjesht paktën deklarata e zotit Zoran Zaev është thjesht një favor që i bëhet shokut të tij, mikut të tij, domethënë i kthehet një favor të cilin dikur Edi Rama e bëri kur Zoran Zaev kishte nevojë për formimin e qeverisë edhe në zgjedhjet e fundit. Këto për mendimin tim në Maqedoninë e Veriut nuk pati në një jehon kjo deklarat, thjesht shikohet si një sjellje ndër miqësh, sjellje që i bëhet në favor që i jepet një shoku dhe asgjë më tepër. Pra, nuk e di se si është jehona në Shqipëri. Personalisht kujtoj që shumë varet ndikimi dhe jehona që mund të ketë një thirrje e tillë varet nga vetë niveli i autoritetit, respektivisht sa ndikon tek vetë votuesi, në këtë rast i Shqipërisë, pra një thirrje e tillë. E qartë. Ndërkaq, interesante me që po flasim për jehonën është për të fokusuar pak edhe në Kosovë. Zoti Kurti Haptazi madje ka ardhur në Shqipëri, ka bërë dediku fushat për një nga kandidatët e lëvizjes vetëvendosje. Zoti Sinani, si e shikoni këtë ndërhyrje, nëse mund të cilësojmë të tillë, ashtu sikur se është konsideruar në fakt dhe nga shumë kritik të zotit Kurti në politikën e brendshme të Shqipërisë, dhe nga ana tjetër gjithashtu kurioze është edhe fakti sa jehon ka bërë kjo ndërhyrje në Kosovë. Në fakt, kjo ndërhyrje që po e cilësoni ju në këtë formë është diçka e re edhe për Kosovën edhe për Shqipërinë. Mirë po, ndërhyrje jo publike, si që është kjo, ne dim që gjithmonë ka pasur, sepse në Kosovë dihet që partitë e djathta, respektivisht Lidhja Demokratike dhe Partia Demokratike në Shqipëri, sikur kanë pasur raporte më të mira. Pastaj, partitë e majta, Partia Socialiste dhe partitë e dalë nga lufta kanë pasur gjithmonë raporte më të afërta me njëri tjetrin. Mirë po, publikisht, kështu edhe thirrja e zotit Zaev, edhe përfshirja e lëvizjes vetëvendosje, qendrës në Tiranë, në zgjedhjet në Shqipëri, janë diçka e re. Në fakt nuk e di pse ne kemi frikë ndonjëherë nga ndërhyrje të tilla apo nga aktivitetet të tilla politike, sepse për mua duket se është diçka krejtësisht normale që partitë si motra të vendeve të ndryshme ta përkrahin njëra tjetrën, ta mbështesin njëra tjetrën. Aq më tepër kur ne jemi shqiptarë dhe nuk shoh ndonjë problem në këtë ndërhyrje. E qartë, me gjithë përpara se të vijmë më tej me bisedën, flasim edhe pak lidhur me situatën në Kosovë. Ju pyta dhe më herët e se ka disi sistem, mënyra se si reagon politika kosovare kur ka ndërhyrje de facto nga politika shqiptare në çështjet e brendshme në Kosovë, a mund të themi se është e ngjashme mënyrën se si priten këto ndërhyrje të Kosovës në Shqipëri? E vërteta është se edhe zotin Rama e kanë kritikuar për ndërhyrjen në Kosovë, po ashtu edhe zotin Sali Berisha e kanë kritikuar për ndërhyrjen në Kosovë, mirë po as ato nuk i përkrah në një farë mënyre dhe nuk i shoh të themi si negative. Përkundrazi, unë mendoj se ne si shqiptarë në rajon nuk e di pse kemi një frikë që të bashkëpunojmë me njëri tjetrin, nuk e di pse kemi frikë të koordinohemi me njëri tjetrin. Duhet ta dim që çështja e shqiptarëve në Ballkan është akoma e pazgjidhur dhe derisa është e pasgjidhur, ne duhet të bashkëpunojmë në të gjitha mënyrat dhe të gjitha format në mënyrë që të gjejmë një zgjidhje të statusit të Kosovës definitive. Ne do të donim që kjo zgjidhje të jetë definitive, që e kemi, pra kështu siç është, mirë po siç po shihet në këtë formë edhe në këtë mënyrë siç është Kosova, po ka shumë pengesa në integrimet evropiane. Edhe gjëja më e thjeshtë që janë vizat nuk po na jepen prej vitesh, sado që i kemi plotësuar kriteret. Prandaj bashkëpunimi apo këto
themi bashkëpunime, ndërhyrje ndërmjet partive të njëra tjetra, nuk i shohin si diçka negative. Thjesht është një komunikim, është një politikë që e bëjnë partitë. Përsa i takon në ndërhyrje se Zotit Rama në Kosovë, asnjëherë nuk e kam parë, domethënë, negative, sepse kam përshtypjen që shqiptarët duhet të bashkëpunojnë shumë më shumë, edhe me Maqedoninë, shqiptarët në Maqedoni, edhe kudo që janë. E qartë. Zoti Rushiti, ju e ndani këtë opinion me Zotin Sinani, mendoni se duhet që kryeministrat e vendeve të përfshihen në zgjedhjet e një vendi tjetër, flasin paktën në këndvështrimin rajonal të kësaj teme? Janë shumë çështje të ndjeshme. Sigurisht që ka nevojë për bashkëpunim, sigurisht që ka nevojë për bashkëpunim brenda kombëtar. Megjithatë, unë kujtoj që gjithë këto vite kur janë bërë ndërhyrjet, më tepër janë bërë për interesa partijake, respektivisht kanë qenë çoka të cilat ja kanë bërë liderët respektiv njëri tjetrit, për arsye krejt interesave partijake ose interesat të tjera, dhe nuk mbaj mend që të ketë patur në një strategji të mirëfillt kombëtare. Dhe reagimet, nëse kanë ardhur reagimet negative, pra kanë qenë pikërisht për shkak se shqiptarët, në këtë rast them shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, janë ndjerë, si të thuash, shpesh edhe të tradhtuar, duke pritur që partit apo kryeministrat e vendeve AM, të quaj kështu, Shqipërinë dhe Kosovën, do të shikonin më tepër interesin e shqiptarëve dhe avancimin e interesit shqiptarëve, se sa thjesht avancimin e miqve të tyre në pozita pushtetit. Pra, mendoj se duhet të bëhet një ndarje asaj që quhet interes ditor, ndërhyrje në fushat, dhe asaj që quhet sigurisht bashkëpunim rajonal për interesat të përditshme. Por përsa i përket asaj që zoti Sinani tha, partitë si motra, sigurisht që jetojmë në një kohë kur këto parametra, këto si të thuash parime të vendosura që nga marrëveshja Vestfalisë janë thyer, dhe bota është futur në një politikë bërje të re, sidomos me ish presidentin e Shteteve të Bashkuara, i cili promovoi një lloj politikë bërje të re, dhe kjo është reflektuar gjithandej, dhe këto ndërhyrje janë bërë më të drejtë për drejta, më agresive, duke mos ruajtur asnjë notë diplomacie. Pra, mendoj që edhe Ballkani, sidomos duke marrë parasysh që ne kemi edhe lidhje si enët e gjakut me njëri tjetrin, pra këto bëhen edhe më të dukshme. E qartë. Megjithatë, lejoni të pyes përpos kësaj që ju po thoni, mendoni se do të ketë një impakt të dukshëm në rezultatet zgjedhore në Shqipëri, ndërhyrja të paktën nga liderët e Republikës Maqedonisë së Veriut dhe e Kosovës konkretisht? Personalisht, nëse dhe më thonë, unë e përmenda dhe më herët, personalisht mendoj që varet shumë nga autoriteti cili e bën këtë thirrje. Duke patur edhe përvojën time në politikë, mendoj se ndërhyrjet në momentin e fundit në kohë fushate janë minimale, sidomos kur bëhet fjalë për ndonjë personaliteti cili nuk ka ndonjë impakt të madh në shtetin në cilën thirrje. Do të ishte ndryshe, për shembull, po të ishte në një thirrje nga, të themi, në një autoritet të quash në rastin e shqiptarëve, për shembull, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në një autoritet i Brukselit, pra njerës të cilët meren me materjen, me qështjen në Shqipëri në këtë rast, dhe ata pastaj vlerësimi i tyre meret si më i mirëqen, jo, si thuash, nuk meret si tifozlëk thjesht mjetësor, por merret si një lloj analizë. Dhe kjo do të kishte më tepër impakt. Në raste të tjera unë them se është nuk thjesht, nuk mendoni se do të ketë. Zoti Sinani, ju mendoni se do të ketë një impakt paktën në rezultatin e vetëvendosjes në Shqipëri, sepse fundi-fundit Albin Kurti për këtë ka bërë fushat, pra për vetëvendosjen në Shqipërinë të zgjedhjeve.
Në fakt, deputeti për cilin po bën thirrje, kryeministri Zaev, vetëm se është pjesë e parlamentit dhe e tëra është vetëm një grumbull votash që mund të shkojnë te Partia Socialiste. Pra një nder që ja bën zotit Rama me një orientim disa votave të minoritetit maqedonash tek Partia Socialiste. Edhe tek lëvizja vetëvendosje është tre deputet, sepse ne kandiduar vetëm në tri zona, në Lezhë, në Tiranë dhe në Gjirokastër, dhe maksimumi mund të jenë 3 deputet lëvizjes vetëvendosje. Kjo ndërhyrje nuk mund të jetë ndoshta e madhe tani, mirë po imagjinoni një situatë në të cilën Partia Socialiste ka 79 vota dhe krau tjetër i ka në fakt 69 dhe krau tjetër i ka 68, ndërsa lëvizja vetëvendosje i ka 3 deputet në parlament. Do të ishte pra shumë e rëndësishme pastaj që të krijohet qeveria dhe do të varej ndoshta edhe nga lëvizja vetëvendosje. Sidoqoftë, nuk e shoh lëvizjen vetëvendosje kësaj radhe që të jetë kingmaker, ta quajmë kështu, mirë po e shoh mundësin që lëvizja vetëvendosje me një ose dy deputet bëhet pjesë e parlamentit dhe pastaj ta shfrytëzoj parlamentin si platformë për të kundërshtuar politikat e qeverisë, e po ashtu ta kombinoj këtë edhe me protesta, sidomos në këto tri zona në të cilat ka kandiduar. Pra, lëvizja vetëvendosje po e bën një hyrje, themi kështu, në skenën politike dhe nuk besoj që kësaj radhe do të jetë vendimtare. E qartë. Zoti Sinani, ju falenderoj shumë. Zoti Rushiti, gjithashtu ju falenderoj për kohën tuaj dhe për këtë bisedë. Faleminderit shumë.